Zonë të ministre, kohë e fundit të kemi një gjendje jo të mirë sa i përket kualitetit, cilësisë së bukës në Kosovë. Jeni informuar për këtë dhe çfarë do ndërmjerni ju si zonë të ministre i ri në Ministrinë e Bujqësisë që vërtet qytetarët e Kosovës të hanë për cilësisë mirë dhe pa aditiv të epruar si që po ndodhë kohë e fundit? Kohë e fundit flitet shumë rreth cilësisë së bukës, ku konsiderohet që përmbajnë shumë acid dhe shumë aditiv. Kështu që ne kemi bisedu me aktert kryesor, po është sikur me agjencionin e ushqimit dhe veterinës, po ashtu edhe me përgjest në ministrin, këtu departamentet që janë në Ministrinë e Bujqësisë, jemi duke bo analiza dhe sigurisht që në një tardhme të afërt do të dalim me propozime edhe me kritere konkrete rreth evitimit të këti problemi cili është shumë shqetësus si pas burimeve në teren. Po ashtu nga doganat kemi marrë një informacion se 4 milion kilogram aditiv gjatë vitit hynë Kosovë. Do të mirën mostrat në përfurtor, në për fabrika të prodhimit të mjelit edhe dëbon analizat në për laboratore, sigurisht nëse është nevoja dhe jashtë vendit tonë edhe të shojmë se so jënë këtu so përmbon një buk aditiv, dhe dolim konkret me mosa disiplinore, si kur të furtorët, ata të cilët vërtet përdorin aditiv të tepruar për përpunimin e bukës, po sigurisht edhe në dogona, për mes inspektoriatit, do të morim mosa toshpra lidhur me aditiv. Si mund mbulohet e tërë Kosovë dhe të kemi një cilësi të bukës kur ato fura apo ato fabrika rallë kontrollohen nga dikush apo fare dhe çdo gjë është mbetur në mëshirën e furtarëve? Është shumë e vërtetë që numri i vogël i inspektorëve ka ndikuar ndoshta që shumica e furtarëve mos të kenë një kontroll të vazhdueshme gjatë vitit apo gjatë prodhimit të bukës. Kështu që aja ka orë deri të ndoshta dolja jashtë kontrollit të cilësisë së bukës, mirë po aja që ka është më rëndësi që du të jemi pak më azhur, inspektoriati du të jetë pak më azhur në kufi, në pikat doganore. Edhe cilësia e mirë që futet në Kosovë, shpesh nuk është e kualitetit të duhur. Do të të rrëth 800 milion euro Kosova importon mjëll, por edhe grur e produkte bujqësore nga Serbia. Që do të të kjo? Po, vetë fakti që si pas analizave zdoherë edhe statistikave të nxjerra, vetë fakti që është një kualitet shumë i dëpt i mjëllit, vjen përshkak se nëse këshyrim çmimin e grurit dhe mjëllit të importuar nga Serbia, del që çmimi i grurit është më i lartë se sa i mjëllit. Thotë kjo është një diçka shumë absurde, sepse sigurisht që mjëlli merë kosto, dhe pastaj gjatë fazës e përpunimit dhe do të me dalë me një çmim më të lartë se sa çmimi i mjëllit. Kështu që kjo ndoshta ka qenë edhe arsyeja kryesore që qeveria jonë ka marrë masa edhe ka vendosë një çmim pak më të lartë me çmimin e mjëllit që importohet nga Serbia.